Ok. Jemi gati tani për të mirëpritur një tjetër talent në skenën e live-it. Dhe radhën e ka skuadra e Ilsës. Atëherë, kush prej tyre do të vi tani në skenë? Unë e di që ata të tre po presin, sepse Arbi performoi, por unë kam dëshirë sonte për mbyllje të dëgjoj bombën atomike Albina Kelmendi. Albina do të këndoj sonte. Albina, gjithashtu edhe Albinës i kemi gjetur, falenderoj shumë Alban Malen, i kemi gjetur një material shqip nga grupi Jericho. Dhe kënga titullohet Tomlin e nonës. Qumë shtin e nonës. Jam shumë kurios ta dëgjoj këtë version femëror të Tomlin e nonës, sepse nuk e kam dëgjuar ndonjëherë nga një këngëtare tjetër më parë. Nuk e di, dëgjuar ti Gens? Të Jerikot janë shumë të veçantë. Me Zipo Pres. Që unë me Zipo Pres për vete, gjithashtu ata që e njohin këngën jam i bindur që me Zipo e presin. Fillimisht klipi i super super yllit që këndoi Sus. Shoj. Albina. Si e mirë? Mirë. Që na ke bërë moj Albina? Kur dole ti ratër met në Top Channel. Jo, vetëm që u këthim të gjithë me shumë entuziasm, por... luftuam për ty. Dhe me dorën zemër, se ky po pikon gjatë. O, mos kjerë prej e shorën. Dhe në salija. E u shpira porë edhe që këndoj tash edhe se ka shumë një morë për në kohë me klarinetë dhe u shpira porë edhe që kom qaj një herë në skin. Se nuk ishe qartë të ndonjërë për para një të të tënde, as kur linda Albina? E kur linda. Qaj kom ditë në atërë. Albina është një fenomen. Është një fenomen i natyrës. Unë besoj se dhe Albina vetë nuk është koshente për atë që bënë me zërën e saj. Dhe natyrisht është një nga konkurentet më të forta të skuadrës time dhe nuk diskutohet që duhet ishte pa tjetër prezente në netet live. Në Voice zbulova vetën time dhe një zë që nuk e kisha menduar që do më sillte deri këtu. Ishte e bukur eksperienca deri këtu dhe shpresoj të vazhdoj kështu. Ritmikisht je perfekte. Nuk di, gjuha, tingulli, gjuhës, tri, në mënyrë të mrekullueshme, tingëllon shumë bukur. Albina e mori të material, e përtypi, e përvetsoj dhe na befasoj të gjithve. Dhe unë me zorë po pres, ta dëgjoj në skenë se çfarë do të dali. Do jetë një surprizë mbas tjetrës. Sunt ne hani putea, a sunt ne
Oho! Wow! Këndoj një prej këngëve më të bukura të Jericho, Tomlin e Nonës. Okej, veshët jam duke ma bërë... Nga ka shumë reagime, nga ka shumë bërtitur, e pa avën veshët... Si dritë, si të duk ty? Atër... Si di? Si di, si dritë, si të duk Albina? Atër, në qovë se duhet t'jem absolutisht ndershëm, ashtu si që flasë, dhe për konkurentet e mi, do doja të thoja që një këngë efekti, e cila mbi vendos anën instrumentalet saj më tepër, dhe ndosha nuk i lë mundësin realisht Albinës shfaqi vlerat që ajo kanë vetë vete, që mbartë vetë vete. Më thonë, një këngë që nuk është... Ti thua që kënga nuk i jep mundësi Albinës që të shfaqi vlerat e veta? Jo, sepse ne dim realisht vlerat që mbartë ajo, si konkurentën vetë vete, sepse ja kemi dëgjuar. Nuk është një këngë vokale, ka një refren të fuqishëm, ka atë recitativin në cilën ajo shpalos shpirtin artist që e ka, dhe kemi thënë dhe herë tjera, por ama, duke qenë që jemi një spektakl ku mbi zotron vokali, unë kam përshtypjen që duhet diçka më vokale, në cilën të marrin të dalin në pa virtuozizmat, linjat vokale. Ashtu si që kemi parë dhe konkurent në të kaluarën që këndojnë materiale të divave ose të divave të muzikës botërore. Pra ti nuk të shijoj kjo që psa po për? Më shijoj, të shijoj, po thua që Albina mund të bëjë më mirë. Pikrisht, okay, pikrisht. Duke zgjedhur një material tjetër mund të bëjmë më mirë. Me gjitha të e kam bërë dhe onë në të kaluarën që ju janë dhënë materiale të lojit për të fituar popularitetin publikut e tjere tjere, po unë thëmë që Albina bën shumë herë më tepër, mana vokale. Okay, Alma, ta një për hirtë vërtetës, kemi të bëjmë një këngëtare, cilën e digjuajmë vokalisht se si mund shprejt të këni për këngëve më të vështira vokalisht, si që ju thatë, Sus e Ronan e Shliut që hapim brëmjen sot. Që domos dëshmërisht i takon Elsës dhe Albinës që ta shfaq në një tjetër dimension që mund tjetër dhe ma afer një lethemi publiku që do të diçka tjetër, apo jo, këtë ju më si me ndonë të të pak. Shiko, Jericho personalisht është një prej grupeve që unë shumë ja dhuraj. Janë fenomenal, janë fantastik. Dhe kjo këngë, se ata kanë këngë shumë, shumë të bukra. Dhe një nga këngët, Tomlin e Nonës, që është një këngë revolte, një këngë që ka një mlef mrena dhe Petriti, lideri i grupit e siel, aq bukur të kjo këngë, sepse ajo është vet autor i këngëve që i siel, është një këngë proteste, deri dikund pajtona me sidin aspektin e asaj anës efektive që jep aj impakti kësaj këngë në salë, sepse dhe unë kërë e ndigjoj vetë në shpirt Jericho duke e këndu Tomlin e në lëviz, sepse e tilë është kënga, sepse trajton gjitha ato neve si shqiptarë që na rëthojnë. Albina e ka këndu shumë bukur, recitativin shumë bukur, Albina ka një zë fantastik. Pak, problemit e unë është ato vokalizat që Albinës i kalojnë pak në melizma talavaja, ajo la, që matë ajo nota, shumë unë nuk më pëlqen fare, sepse Albina ka mrena aq potencë vokale dhe aq shpirt, sa me të vërtet eksplodon në skenë. Këtu i kam rezervat e mija. Atëherë. Ke gjithë kohën të ndë? Mundem? Absolutisht. Albina, të kam shumë gjanë. Bravo. Atëherë. Besoj se Albina Kelmendi, para pak ditësh, ishtë palosi publikut që ka dëshirë të ndjeki Voice of Albania dhe artistët e rinë që po qelin, ishtë palosi gjithë diapazonin e vetë vokal, gjithashtu dhe ne trajnerve,
Në përmjet këngës Sus, ashtu si që e the ti, por duke qënë se jemi në Voice of Albania, dhe një nga kriteret tona është eksperimentimi, është që ne t'i bëjmë artistët e rinë të gjenë rrugën e tyre muzikore, dhe jo vetëm të shpalosin virtytet e tyre dhe të bëjnë akrobacira nga fiflak kokposh lartë me zëra. Albina, akrobacit dhe vokalin e saj e shpalosi, para pak ditësh. Sot, donim që ajo të shpalose një tjetër anë të karakterit, të cilën ajo vetë nuk e dinte që e kishte. Të cilën ajo vetë nuk e dinte që dinte të reponte, kaq bukur, në moshën 16 vjeçare gjysëm të interpretonte atë tekst aq të fuqishëm, me aq fort, me aq grind, ta kuptonte, ta përtypte dhe ta përcilte më aq shumë emocion. Sa i përket, faleminderit. Sa i përket vokalicave në refren, të cilat ka qenë një krijim i Joni, i timit ton, dhe të cilat Albina i ka karakteristika vokale, vokalicat, unë nuk do t'i quaja as pak me gjithë respektin Alma me, si themi, për vlerësimin ton dhe për gjykimin ton, por nuk do t'i quaja absolutisht tallava, por do t'i quaja etno-shqip, thjesht. Okej. Okay. Nuk janë shqip. Për mua, Albina sonte ka qenë një nga performancat artistike, si muzikalisht. Ashtu edhe skenikisht, më të arrira, jo sepse është nxënësja ime, dhe jo sepse është, si thuash, nën proteksionin tim artistik, dhe sepse unë jam responsabël për të për çdo zgjedhje artistike, unë së bashku me Albanin, por unë jam, dhe, jam krenare për atë që ajo ka bërësonte, prit, një sekundë, një tjetër gjë që doja të sqaroja. Jo, kam shtypën në humor vesh. Ishte fakti jo, një shumë një atë klapat mbi klapat, ishte fakti që unë asnjëherë nuk i zgjedh këngët, të paktën nuk e kam këtë për karakter timin, nuk jau zgjedh këngët artistëve të skuadrës time për të patur efekt te publiku, por jau zgjedh këngët për të kënaqur ata e për të transmetuar emocione. Okej. Okay. Okay. E kuptova. Natyrisht që publiku do të gjykojë vetë përmes klikimeve gjatë kësaj jave, nëse ti do të vazhdosh të jesh me ne javën e ardhshme. Albin, falenderoj shumë. Do të shihemi. Bravo, Albin! Oh, po prit. Jo, prit.